s'ka pas lidhje nga Bashkimi Evropian, ka pas intervista klandestine. Të nderuar shikues, mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e Ora News. Vazhdo të jemi me disa prej zhvillimeve më të rëndësishme të orëve dhe minutave të fundit, të cilat pa diskutim vijnë nga vendi, rajoni, por edhe bota. Fillimisht ndalojmë tek aktualiteti dhe politika në vend. Edhe Bashkimi Evropian, i pyetur zyrtarisht nga Ora News në lidhje me ngërçin e formuar në shkollën e magjistraturës, konfirmoi përgjigjen e delegacionit në Tiranë, duke i kërkuar partive politike të amendojnë ligjin dhe të lënë bllokimet. Qëndrimi i delegacionit ditën e njëjtë u quajt klandestin nga kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, por Ora News ju drejtua zëdhënëses së punëve të jashtme në Bashkimin Evropian, Maja Koçiançić, e cila gjithashtu konfirmoi se qëndrimi i delegacionit përfaqëson edhe qëndrimin zyrtar të Bashkimit Evropian. Prej kohësh njihet një marrëdhënie jo e mirë e Partisë Demokratike dhe kryetarit të saj Lulzim Basha me titullarët e delegacionit të Bashkimit Evropian në Shqipëri. Pikërisht mosbesimin e thellë që Basha ka me delegacionin dhe ambasadoren e Bashkimit Evropian në Shqipëri Romana Vlahutin, e dëshmoi dhe sot në konferencën e shtypit me gazetarët. Duke qenë se amendamenti i ligjit për magjistraturën si pjesë e reformës në drejtësi, e cila u miratua me 140 votat e të gjitha partive në parlament, është i rëndësishëm për hapjen e kësaj shkolle dhe zhbllokimin e kuotave për gjyqtarët dhe prokurorët e rinj. Ora News i drejtoi 2 pyetje zyrtare me postë elektronike për faqësuesve të delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë. Pyetjet ishin: cili është qëndrimi i delegacionit të Bashkimit Evropian për këtë ngërç të formuar mbi shkollën e magjistraturës, dhe cila mund të jetë zgjidhja që duhet të gjejnë partitë politike në Shqipëri për të kaluar këtë situatë. Pas këtij emaili, përgjigjja që morëm ndër të tjera ishte se Bashkimi Evropian i bën thirrje partive politike të tejkalojnë bllokime dhe të amendojnë ligjin, ose në një seancë të jashtëzakonshme, ose me përparësi kur kuvendi të mblidhet përsëri në shtator. I pyetur për këtë reagim, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha e ka cilësuar një intervistë klandestine dhe jo një qëndrim të Bashkimit Evropian. Jo, s'ka pas lidhje nga Bashkimi Evropian, ka pas intervista klandestine me ndonjë stacion televiziv, cilët unë nuk i marr për thirrje nga Bashkimi Evropian. Për transparencë ndaj publikut dhe ndaj Partisë Demokratike, redaksia e Ora News vendosi të publikojë komunikimin me zyrën e shtypit të delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë, ku siç shihet kërkohet në mënyrë specifike që qëndrimi t'i adresohet delegacionit të Bashkimit Evropian në Shqipëri, i vënë në dyshim nga Lulzim Basha si një qëndrim jo i Bashkimit Evropian. Ora News pyeti sërish delegacionin nëse qëndrimi i tyre ishte i përputhur me qëndrimin e Komisionit Evropian. Përgjigjja e delegacionit ishte pohuese, duke na sugjeruar të pyesnim vetë në Bruksel, ku do të merrnim sërish të njëjtë përgjigje. Duhet thënë se për një politikan të staturës së Lulzim Bashës është i njohur fakti se qëndrime të tilla të delegacioneve të Bashkimit Evropian janë të miratuara më parë nga Brukseli. Megjithatë, Ora News ju drejtua zëdhënëses së punëve të jashtme të Komisionit Evropian Maja Koçiançić me të njëjtat pyetje dhe duke kërkuar qëndrimin e tyre. Përgjigjja e zyrës së Koçiançić ishte: pas pyetjeve tuaja, pozicioni ynë është si vijon. Delegacioni i Bashkimit Evropian përfaqëson pozicionin e Bashkimit Evropian. Ndërsa si përgjigje të njëjtave pyetje që i dërguam delegacionit, përgjigjja e zyrës së Koçiançić: formimi i gjykatësve dhe prokurorëve të ri është më i rëndësishëm se kur marrim parasysh se si pasojë procesit të vettingut, një numër i caktuar gjykatësish dhe prokurorësh po shkarkohen nga detyra. Shprehim keqardhjen që partitë politike në Shqipëri nuk arrin marrëveshje lidhur me ndryshimet e nevojshme në ligjin për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, lidhur me rekrutimin e kandidatëve për formimin fillestar gjatë vitit akademik 2018-2019. Bashkimi Evropian i bën thirrje partive politike të tejkalojnë bllokimet dhe të amendojnë ligjin ose në një seancë të jashtëzakonshme ose me përparësi kur kuvendi të mblidhet përsëri në shtator. Siç mund të dallohet si në shqip, ashtu edhe në anglisht, përgjigjja është e njëjtë, publike dhe jo klandestine. Presidenti Ilir Meta ka refuzuar ligjin për ndërtimin e teatrit të ri duke rikthyer për shqyrtim në kuvend. Kreu i shtetit renditi 9 argumenta duke theksuar se ligji bie ndesh me parimet kushtetuese, aktet ndërkombëtare ku Republika e Shqipërisë aderon apo ka ratifikuar, gjithashtu thotë se fryma e këtij ligji shkon në kundërshtim me sistemin ligjor aktual, mbi të cilin zhvillohet dhe shoqëria shqiptare. Meta përmend dhe mosfunksionimin e gjykatës kushtetuese e në këtë moment sipas tij roli i kreut të shtetit për të vlerësuar nismat ligjvënëse në vend merr një përgjegjësi dhe dimension tjetër. Ligji për teatrin e ri do t'i nështrohet sërish procedurës parlamentare, pasi presidenti Ilir Meta ka refuzuar ta dekretoj, duke e cilësuar në shkelje të kushtetutës. Në relacionin shoqërues për kuvendin, kreu i shtetit rendit 9 argumenta, pse sipas tij, ky ligj duhet të rishqyrtohet dhe t'i nështrohet ndryshimeve.
Ligji evidenton presidenti bie ndesh me parimet kushtetuese, aktet ndërkombëtare, ku Republika e Shqipërisë aderon apo që ka ratifikuar. Gjithashtu ai thot se fryma e këtij ligji shkon në kundërshtim me sistemin ligjor aktual, mbi të cilin zhvillohet shoqëria shqiptare. Ligji shkel parimet e barazisë përpara ligjit dhe lirisë veprimtarisë ekonomike të shtetasve. Ligji nuk është në harmoni me parimet themelore kushtetuese të identitetit kombëtar dhe trashëgimisë kombëtare. Ligji bie ndesh me parimet e Konventës Evropiane të trashëgimisë kulturore jo materiale, miratuar në Paris në vitin 2003. Argumentat e presidentit shkojnë edhe më tej. Ligji cënon në rënd parimet kushtetuese të ndërthimit dhe funksionimit të organeve të pushtetit vendor, duke rënë ndesh njëkohësisht edhe me parimin e ndarjes dhe balancimit të pushteteve. Ligji vjen në kundërshtim me standardet dhe vlerat e Bashkimit Evropian dhe parashikimet e marrëveshjes së stabilizim asociimit. Propozimi i projekt ligjit, por dhe vetë ligji miratuar nuk mbështetet në një vlerësim gjithëpërfshirës dhe të plotë për tjetërsimin e pronës publike, krahasuar me përfitimet ekonomike të shtetit shqiptar dhe interesit publik. Presidenti argumenton gjithashtu se ligji krijon pasiguri juridike në ushtrimin e të drejtave pronësore, qoftë për pasurinë publike, por edhe mbi të drejtat private të pronësisë, ndërsa përmend edhe mos funksionimin e gjykatës kushtetuese. Në kushtet aktuale, kur gjykata kushtetuese e Republikës së Shqipërisë nuk është funksionale për të verifikuar këto konstatime, apo për të zgjidhur çdo mosmarrveshje kushtetuese që mund të prodhojë hyrjen në fuqi e kësaj norme të veçantë ligjore, ftoi Kuvendin e Shqipërisë të rishqyrtojë në tërësi ligjin. Presidenti Ilir Meta ju kujton deputetëve se në kushtet aktuale, kur gjykata kushtetuese nuk ushtron funksionet për kontrollin kushtetues të normave që nxiren nga qeveria dhe kuvendi, roli i kreu të shtetit për të vlerësuar nismat ligjvënëse merr një përgjegjësi tjetër. Ndërsa kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Velia, ka reaguar në lidhje me vendimin e presidentit për kthimin e ligjit të teatrit të ri kombëtar. Sipas Veliajt, kthimi i ligjit që do të jepte Tiranës tonë një teatr të ri, modern, i projektuar nga një prej arkitektëve më me zë të gjeneratës sonë, ishte një zhgënjim. Kryebashkiaku thekson se pas 40 ditësh në shtator, kuvendi do të rivotojë projektligjin për teatrin e ri kombëtar, të cilin do ta ketë në të ardhmen kryeqyteti. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Velia i reagoi në lidhje me vendimin e presidentit për kthimin në kuvend të ligjit për teatrin e ri kombëtar. Sipas Veliajt, kthimi nga presidenti i ligjit, i cili do të jepte Tiranës një teatr të ri, modern, i projektuar nga një prej arkitektëve më në zë të gjeneratës sonë, ishte një zhgënjim. Kjo sipas kryebashkiakut jo sepse presidentët në të kaluarën nuk ja bërë palë me partitë politike për të kundërshtuar projekte, si ai i këndit të lojrave të liçeni, por sepse pas 3 vitesh progres në Tiranë me një shesh të ri, një bulevard të ri, një pazar të ri e një unaz të re, e kishim të i kaluar kohën e sabotimeve të qytetit dhe se ishte krijuar pjekuria për të dalë mbi partitë e mbi familjet politike në vend. Velia i thekson se vendimi i sotëm solli një dobi sepse ndau qartazi palët në Tiranë. Ata që shkatëruan zogun e zi apo sheshin Skënderbej para një dekade, janë po ata që janë sot, të gjithë bashkë kundër zhvillimit. Kryebashkiaku shton se lajmi i mirë është se pala tjetër, shumica e arsyeshme, është më kompakte dhe më e bashkuar se kurrë. Aktor, regjizor, qytetar e progresist kanë parë se veç me punë, pasion e përkushtim mund ta ndryshojnë Shqipërinë e ta kthejmë Tiranën në stolinë moderne të kombit ton. Kryebashkiaku thekson se teksa pritën 40 vjet për një teatr të ri, do të presin edhe 40 ditë që parlamenti ta rivotojë në shtator dhe t'i hap rrugë projektit modern në tokën e vet dhe me teknologjinë më të fundit. Sipas kryebashkiakut, e mira, e bukura dhe e drejta, herët avon triumfojnë, është vetëm çështje kohe. Mëtej ai shton se koha e humbur është e vetmja dhimbje që kemi në këtë banalitet politik, sepse çdo minutë vlen shumë, ndërsa për ata që kanë vrarë dekada të tëra kohë shqiptare, koha është vetëm një mjet për të na penguar. Velia shton se nuk do t'i humbas këto 40 ditë, por do të bashkëpunojë me komunitetin teatror që të jetë gati sapo të kalojë ligji. Por vetëm pak minuta para publikimit të vendimit të presidentit, kreu demokrat Lulzim Basha e paralajmëroi presidentin e Republikës Ilir Meta se do të bëhej pjesë e grushtit të shtetit nëse dekretonte ligjin për teatrin e ri. Në një bashkëbisedim me mediat, Basha tha se kushdo që e dekreton në heshtje ose në mënyrë fiktive është pjesëmarrës në grushtin e shtetit. Basha tha gjithashtu se hyrja në fuqi e ligjit do të ishte kalimi i vijës së kuqe e përjedhoi de facto një luftë civile. Ndërkohë që gjatë bashkëbisedimit me gazetarët, Basha vijon të qëndrojë besnik 7 kushteve duke mos pranuar të ulet në tryezë me Partinë Socialiste.
Ndërsa Meta po firmoste në presidencë rrëzimin e ligjit të teatrit kombëtar, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha nga Selia Blu paralajmëronte presidentin që nëse dekretonte ose kalonte me heqje ligjin për teatrin, do të bëhej pjesë e grushit të shtetit. Dekretimi i këtij ligji në heshtje apo në mënyrë aktive nuk është gjë tjetër veç se pjesëmarrje në grusht të shtetit. Kjo është vija kuqe. Nëse kjo vijë kuqe ka përcehet, ne jemi de facto në gjendjen lufte civile. Basha tha se kur të vinë në pushtet do të minojë me ligj të gjitha kullat që do të ndërtohen në truallin e teatrit. Se minat dhe rrospat i presin për çdo projekt korruptiv që do të ndërtohet aty. Dhe kjo është më e pakta, se i pret diçka shumë më e keqe pas kësaj. Nëse ata i vënë minat teatrit, ne do ju vëmë minat kullave me ligj. Ndërsa përfaqësuesja e Francës në Shqipëri, ambasadorja Christine Vasa kërkon vënien në funksion sa më parë të gjykatës kushtetuese, tashmë në ngërç dhe kjo për shkak të largimit të anëtarëve nga procesi i vettingut dhe shkollës së magjistraturës. Nga Korça, diplomatja franceze tha se reforma në drejtësi është tashmë në udhën e saj, por ka dhe disa etapa për të plotësuar. Ambasadorja franceze në Shqipëri Christine Vastak nga Korça bëri thirrje për plotësimin sa më parë të gjykatës kushtetuese që tashmë është në një ngërç për shkak të largimit të disa anëtarëve nga procesi i vettingut. E pyetur për ecurinë e reformës në drejtësi, diplomatja tha se ajo ka hyrë në rrugë, por ka ende shumë etapa për të plotësuar, përfshirë edhe nivelet më të larta të gjyqësorit. Reforma në drejtësi po ndjek ecurinë e saj, ka shumë etapa të cilat duhen plotësuar, përfshirë edhe nivelet më të larta të sistemit gjyqësor. Gjykata kushtetuese duhet të vihet në funksion sa më shpejt e të mundur. E gjithë klasa politike e di këtë. Këshilli i Evropës ka bërë një rekomandim me 26 qershor dhe perspektiva e negociatave duhet të bëhet realitet deri në qershorin vitit të ardhshëm. Kjo supozon që reformat duhet të vazhdojnë dhe reforma në drejtësi duhet të përfundojë. Diplomatja franceze u ndal edhe tek funksionimi i shkollës së magjistraturës. Ajo tha se është me rëndësi që Shqipëria të angazhohet për përmbushjen e reformave. Duhet të funksionojë shkolla e magjistraturës, të cilët ne kemi mbështetur prej fillimit. Ne besojmë në një magjistraturë të formuar mirë, kurajoze që vepron sipas ligjit. Kjo supozon të luftohet korrupsioni dhe krimi i organizuar, rruga është e qartë, dhe duhet punuar për realizimin e reformave. Përsa i përket skepticizmit të disa vendeve europiane, Vasaku shpreh se rekomandimi për Shqipërinë ishte edhe kontributi Francës apo Holandës, si dhe vendeve të tjera. Në Korçë, ambasadorja franceze pati një takim me drejtuesit vendor. Nga ana tjetër, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit ka vijuar deri në orët e vona të së premtes seanca dëgjimore për 2 gjyqtarët e Gjykatës së Lartë dhe kryeprokurorin e Tiranës. 2 anëtarët e Gjykatës së Lartë, Shkëlzen Selimi dhe Artan Broci, si dhe drejtuesi i Prokurorisë së Tiranës, Dritan Reshka, u përballën me gjetjet e KPK-s, ndërsa paraqitën edhe argumentet e tyre në lidhje me pasurinë. Më herët, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit vendosi edhe shkarkimin e prokurorit të Korçës, Elsion Sadikaj, pasi nuk justifikoi pasurinë e gruas së tij. Antarët e Gjykatës së Lartë Shkëlzen Selimi dhe Artan Broci dhe drejtuesi i Prokurorisë së Tiranës Dritan Reshka dolën para Komisionit të Pavarur të Kualifikimit në seanca dëgjimore të vettingut. I pari doli para Komisionit gjyqtari Shkëlzen Selimi, i cili deklaroi se të mbrojë pa avokat. Selimi paraqiti 2 kërkesa, njërën për pezullim të seancës deri në përfundim të një hetimi disiplinor ndaj trupës gjykuese dhe tjetra për hetimin e 3 komponentëve. Pas rrëzimit të kërkesave, gjyqtari u largua nga salla, duke deklaruar se vendimi është i përcaktuar, ndërsa seanca vijoi pa praninë e tij. Relatoria tha se hetimi për Shkëlzen Selimin është bërë vetëm në kriterin e pastërtisë së figurës. Sipas DSI-s, ai nuk ka deklaruar kontaktet e papërshtatshme me persona të inkriminuar. Gjithashtu, KPK nga hetimet ka vërtetuar se gjyqtari është i përfshirë në krimin e organizuar. I dyti doli para Komisionit gjyqtari i Gjykatës së Lartë dhe njëkohësisht dhe kreu i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi Artan Broci, por të rivlerësimi ishte bërë në 3 kriteret: pasuri, integritet dhe aftësi profesionale. Ndonse ILDKPI-ja thotë se deklarimi ishte i saktë dhe në përputhje me ligjin. Sipas KPK-s, gjyqtari ka deklarime të pasakta dhe në disa raste kishte vepruar në kushtet e konfliktit të interesit dhe pa pajtueshmërisë me funksionin publik. Për Brocin ishin paraqitur 34 denoncime, disa prej të cilave ishin dërguar Inspektoratit të Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Vetë të Broci kundërshtoi gjetjet e komisionit duke kërkuar që vendimi ndaj tij të ishte realist dhe i pandikuar. Komisionit i provova që gjitha pasuritë e mia janë të ligjshme dhe sigurisht shpresoj që komisioni në vendmarrjen e tij të jetë i pavarur dhe i paanshëm. Faleminderit. Drejtuesi i Prokurorisë së Tiranës Dritan Reshka ishte i treti që doli para komisionit me avokatin Arber Akipi. Sipas ILDKPI-s, për Reshkën është konstatuar se ai nuk ka bërë deklarim të saktë.
ka kryer deklarim të rrem dhe fshehje të pasurisë dhe nuk ka burime të lishme për pasurinë e tij. Për shefin e prokurorisë së Tiranës dhe hetimi i KVK-s kishte konstatuar mos përputhje me koston e ndërtimit të katëve përdhese të një shtëpie private, si dhe mungesë të burimeve të lishme për katin e tretë dhe të katërt. Gjithashtu komisioni tha se konstatohen dokumente fiktive për përfitimin e një kredie të butë. Prokurori Reshka pretendoi të kundërton. Ai paraqiti para komisionit prova për të vërtetuar burimin e lishëm të ardhurave, të cilat i kishte krijuar që në moshë të re kur kishte punuar në emigracion. Prokurori tha se konstatimet e LDKP-s janë tendencioze dhe kanë lidhje me një hetim që ai ka kryer te krimet e rënda. Pas seancës, avokati Arber Akipi tha se prokurori Reshka është një nga më të mirët dhe ka ndikuar në reformën në drejtësi. Ai është me pa diskutim një nga prokurorët më të mirë të vendi, duhet mbështetur edhe nga ju, domethënë, meriton të vazhdojë të punojë. Nuk është çështja e tij dhe çështja e vendit që ka nevojë për prokuror të tillë. Vendimet për gjyqtarët dhe prokurorin do të jepen në 31 korrik. Ndërkohë që më herët KPK shkarkoi nga detyra dhe prokurorin e Korçës Edicion Sadikaj. Shënohet viktima e parë në radhët e shqiptarëve si pasojë e zjarreve në afërsitë të Athinës. Ministria e Jashtme tashmë ka konfirmuar viktimën e parë shqiptar si pasojë e zjarreve të rënda në Greqi ditët e fundit dhe bëhet fjalë për Viktor Cekon, një 62 vjeçar nga Narta e Vlorës. Ambasada shqiptare 2 ditë më parë kishte konfirmuar se 62 vjeçari ndodhej në spital në gjendje të rëndë shëndetësore. Ai ka ndruar jetë pas plagëve që kishte marrë bilanci e viktimave në total nga zjarret apokaliptike në rajonin e Atikës në afërsitë të Athinës ka shkuar në 82, ndërsa shumë të tjerë tashmë rezultojnë të zhdukur. Ndërkohë, kryeministri i Greqisë Aleksis Tsipras ka pranuar përgjegjësinë e zjarreve që përfshin rajonin e Atikës, por ka refuzuar të jap dorëheqjen pavarësisht presionit të opozitës. Në fjalën e tij, shefi i ekzekutivit Helen tha se situata emergjente mund të ishte menaxhuar më mirë, ndërsa edhe një herë shprehu dhimbje dhe ngushëllim për jetët e humbura. Kryeministri Aleksis Tsipras ka marrë përsipër përgjegjësinë e zjarreve masive që përfshin rajonin e Atikës, duke shkaktuar një bilanc tragjik me mbi 80 viktima dhe qindra të lënduar. Në një mbledhje të kabinetit, shefi i ekzekutivit deklaroi se ky është një nga momentet më të dhimbshme të qeverisjes së tij dhe se mund të ishte bërë diçka më shumë për të parandaluar humbjen e jetëve. Personat që kanë ndruar jetës mund të flasin, por ajo që mund të bëjmë është që të nderojmë kujtimin e tyre me respekt dhe duke thënë të vërtetën. Unë dua të marr përsipër përgjegjësinë politike për tragjedinë përpara kabinetit dhe popullit. I ndërgjegjshëm si kryeministri i vendit ju bëj thirrje edhe ju që ta bëni diçka të tillë. Ky është një nga momentet më të dhimbshme të qeverisjes, ndaj ka mjaft ndjesi në këtë moment. Ka mangth, nëse bëm ose jo gjën që duhet, nëse mund të bënim diçka më shumë. Nëse mund të shpëtonim një shpirt më shumë nga ata që u larguan në mënyrë të padrejtë. Ndërkaq partitë opozitare kanë vijuar të ushtrojnë presion mbi qeverinë duke e fajsuar mbi tragjedinë, duke kërkuar dorëheqjen e Tsipras. Megjithatë, kryeministri nuk ka dhënë asnjë shenjë në këtë drejtim. Gjithashtu bëhet me dije se ministri për mbrojtjen civile Nikos Toskas kishte ofruar dorëheqjen nga detyra, gjë që nuk u pranua nga shefi i kabinetit ekzekutiv. Pasojat e zjarreve ishin shkatërimtare ku përveç dëmeve të parikuperueshme në njerëz, vlen të theksohet se gjithë zona dhe resortet turistike janë të shkatëruara. Ndërkaq mbetet të zbardhet edhe shkaku i zjarrit, ku nuk është përjashtuar as mundësia mbi një akt të qëllimshëm. Policia ende nuk ka një të dyshuar për shpërthimin me eksploziv gjatë natës në katin e parë të banesës 3-4 të prindërve të Gazmir Dacit. Policia e Tiranës dha vetëm inicialet e pronarit të banesës dhe nga burimet mësohet se u i përket shtetasit Gazmir Daci, aktualisht i burgosur me 35 vite me akuzën e vrasjes së Valmir Kolaverit. Ka qenë ora 1:30 e kësaj të premteje, ku një person ende i pa identifikuar nga policia ka vendosur në banesën e Gazmir Dacit një sasi tritoli, e cila ka shkaktuar dëme të konsiderueshme materiale dhe padyshim frikë të familjarët. Ngjarja ka kthyer sërish panikun dhe frikën tek familjarët e Gazmir Dacit, i dënuar me 35 vite heqëlirie për vrasjen e Valmir Kolaverit. Familjarët ishin në banesë në momentin e ngjarjes, por fatmirësisht shpërtimi nuk shkaktoi të lënduar, por vetëm dëme të konsiderueshme materiale, ashtu siç shihet edhe nga këto pamje. Kati pari banesës që shërbente si magazin dhe garazh është dëmtuar, por pa dëmtime nuk kanë shpëtuar as banesat dhe bizneset që ndodheshin aty pranë.
Policia ka sekuestruar pamjet filmike të një kamere që ndodhej në banesën e Gazmir Daçit, ku shihet qartë një person që pas vendosjes së eksplozivit largohet me nxitim nga vendi i ngjarjes. Ka qenë rruga Martin Camaj që ka përshkruar autori me njëherë pas vendosjes së eksplozivit. Pikërisht, në këtë vend, ai është pritur nga një automjet për të vijuar më pas në rrugën Selisht. Familjarët edhe këtë heri që ndëruan larg kamerave, por pas tyre, ata thonë se e njohin autorin dhe dyshimet i kanë tek familja Kolaveri. Ata i thanë Ora News se kërkojnë takim me ministrin e Brendshëm, ndërsa nga policia kërkojnë identifikimin e autorit dhe vendosjen e tij para drejtësisë. Por kjo nuk është hera e parë që familja Daçi është qendër e atentateve. Në janar të vitit 2017, biznesit të tyre ju vendos një sasi eksplozivi, ndërsa në vitin 2016 Gazmir Daçi u tentua të vritej me snajper në burgun e Vaqarit. Ngjarja e ka zanafillur në vitin 2015 ku pas konflikteve për trafikimin e klandestinëve, Gazmir Daçi ka vrarë Valmir Kolaverin, ndërsa ka plagosur vëllain e tij, Robert Kolaverin, që prej asaj periudhe mes dy familjeve ka pasur her pas here tentativa vrasje dhe vendosje eksplozivi.